Të dashur të dhëna dhe gjetje tejet interesante, gjithashtu duke sigur vërtetojnë argumentet e shumë qytetarve, ekspertve të cilat u rëzuan në fakt nga mazhëranca, u rëzuan dhe u refuzuan nga institucionet, por që me kalimin e kohës, ato vërtetojnë dhe ndërkohë institucionet bëjnë sigur nuk i shohin këto. Shohin për para. Është me ne Akil Kraja, shefi kabinetit i kryetarit të Partisë Demokratike. Mirëmëngjes, zoti Kraja. Gjithashtu do të jetë me ne, siç e shikoni edhe në ekran, miq të dashur, kreu i shoqatës së pasurive të paluajtshme në vendin tonë, Rinaldo Pipiria. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, faktikisht jam drejtori ekzekutiv. Drejtor thashë? Apo thashë pronar? Kreu me drejtorin, nëse futim statut janë dy gjëra ndryshme. E kuptoj. Nuk do ta thos në këtë rjedh. E kuptoj, le të shpresojmë mos të keni shumë krye në shoqatën tuaj. Mbi të gjitha se s'po i gjejmë dot kokën në problemit të strehimit në Shqipëri. Ndërkohë zoti Kraja, a e shijoni kur thoni ju a kishim thënë? Sigurisht që jo, sigurisht që jo, pasi këto shifra konfirmojnë, ju e tha dhe më parë, diçka që është rithë dhe rikujtojmë çfarë konkretisht është. Para rreth një viti, një analizë kontratave të energjisë elektrike, thoshte që rreth 50.000 apartamente në Tiranë nuk kanë konsum elektrik. Dhe censusi e konfirmon pothuajse një pikpresje këtë shifër, teksa 51.000 me 52.000 janë apartamentet bosh si pas matjeve fizike që matjet e institucionit kanë bërë. Pra, shifra është e pa diskutushme, janë dy burime të kundërta, dy burime të krejtësisht, do më dhe njëra është energjia, tjetra është matja fizike në teren, të cilat thonë që po, ka një bum, ka një trek, jo normal, të ndërtimit në Tiranë, por dhe në Shqipëri. Ndaj, t'jemi të sinqertë, absolutisht nuk është ndaj mikëzushëm, sepse konfirmon shumë gjëra, konfirmon sigurisht një bum të investimit me burime të dyshimta. Në qoftë se rikthehemi tek analiza e energjisë elektrike, ajo thoshte që deri në vitet 2019-2020 kemi patur rreth 15.000 mesatarisht apartamente me zero konsum në vit, mbas të viti sot jemi në një mesatare prej 50.000, pra janë një apartamente të reja të futura në treg, kontrata të reja. Dhe kjo shkon me një analizë të bërë ndër vite, analiza e cila vjen si nga taksat që vinë nga ndërtimet të reja të bashkisë Tiranë, e cila ju e dini vetëm nga investimi në infrastrukturë ka shkuar me 100 e ca milion euro, dhe analiza e tjera cila thotë që parat e pastrimit të drogës në Shqipëri shkojnë diku tek 2-3 miliard euro në vit. Dhe nëse shkojmë tani më të këto shifra, në qofë se i marim së bashkë dhe i kombinojmë, në qofë se ne themi që janë rreth 50.000 apartamente bosh, dhe marim një mesatare dhe 60 metrë katror, po themi sepse janë studio të apartamente dhe në themi një mesatare 60 metrë katror të banushme, dalim përsi të këtë 3 miliard që i famshëm para të investuara në Shqipëri, në veçanti në Tiranë, në sektorin e ndërtimit. Dhe apartamentet cilat besoj eksperti në krahën e Lingut ta kufi më mirë, janë hyrje të cilat nuk po i blejnë shtresa mesme, nuk po i blejnë popullata apo çiftet e reja që janë në kërkim të një aksesi në pronë, por me sa të duket, flejnë si para të bllokuara në beton për të rishitur në një moment të dytë, të tretë, teksa vlera mund të rritet edhe më tutje, me qëllimin e vetëm për të pastruar sigurisht fitimet jo legjitime të fituara diku në Europë. Ndërkohë, zoti Pipiria, duket sikur e nxjerr kreet industrinë e realtorëve dhe të atyre që tregtojnë pronat paluajtshme pjesë të kësaj skeme që përmendi zoti Kraja. Si ju bën ndjeni kjo gjetje dhe mbi të gjitha çfarë shpjegimi ka për publikun? Dhe çfarë sensi ka? E para mendoj që nuk është gjetje, është vetëm një opinion. E dyta, më lejo të rikthehem pak në fillim. Më lejo të citoj një fjalë të urtë. Qyteti bëhet i qëndrueshëm në momentin kur ka shumë këshilltarë. Kështu që unë uroj që të kemi sa më shumë leadership në sektorin e real estate-it për të ndihmuar sa më shumë shtresën e mesme që të ketë një strehim të përballueshëm. Mendoj që janë disa shifra, sipas të dhënave që ne kemi me komunikim zyrtar fatikisht me operatorin e shpërndarjes, në fund të 2023-shën, fillim të 2024-s, kontratat të cilët kanë pasur zero konsum në të gjithë, po themi, qytetin e Tiranës janë 35.000, censi në atë moment e nxjerr në 40.000, po themi në momentin që të bësh censit,
pra nuk janë pjesë e fëmijë. Arsyet pse qëndrojnë të bllokuara mund të ketë disa, patjetër që tregu mund të jetë influencuar po themi nga efektet negative që ishin influencuar gjithë ekonomia shqiptare, dhe këtu flasim që nga pjesa e emigrimit deri te çfarë lloj deformimi të tregut. Megjithatë nuk mund të them sepse nuk na rezulton realisht një gjetje thellë që i gjithë tregu është influencuar nga flukset e pastrimit parave që mund të vinë nga veprat e korrupsionit apo nga vepra penale si trafikimi lënë narkotike. Ka shumë arsye. Ne shikojmë që në 2011 në krahasim me po them 2003 në krahasim me 2011 janë 400.000, pra popullsia është shumë me 400.000 banor, popullsia në Shqipëri, dhe patjetër një pjesë e këtyre janë një shtetë e mesme e cila ka emigruar jashtë Shqipërisë dhe ka vendosur që mos ta tregtojnë pasurinë e vet. Pra ta mbajë me idenë që mund të rikthehen diku në Shqipëri, por siç ndodh me brezën tonë që mund të jenë në karrierë jashtë Shqipërisë edhe vinë një herë apo dy herë apo tre herë në vit për të parë të afërmit e tyre, por edhe për të kaluar pushimet në Shqipëri. Kështu që ky stok nuk është domosdoshmërisht me atë burim. Do duhet kemi analiza më të plota që duhet të vinë realisht nga AŠK-ja dhe nga institucionet qendrore, për të parë që pjesë e shqiptarëve, ashtu siç dalim në sektorin bankar që një pjesë e caktuar popullsisë Shqipërisë zotron X% të depozitave në sektorin bankar, ka ardhur momenti të bëjmë analizë të tillë edhe pranë AŠK-s që orë pjesë e shqiptarëve kanë dy banesa brenda të njëjtit qytet apo tre banesa brenda një qytet apo 5 apo 10. Sepse mund të kemi sot shqiptar në të gjithë Shqipërinë që mund të kenë një banesë të trashëguar në qytetin nga ta vinë, për shkak se ja ka lënë prindi, që mund të jetojë tashmë me fëmijën apo që fatkeqësisht nuk kanë duar jetë, por kanë të trashëguar, mund të ketë një shtëpi që jeton në Tiranë, sepse këtu jeton dhe punon, ka zhvilluar karrierën, por fatmirësisht për shkak se mund të ketë 20 vite në sektor bankar, mund të ketë edhe një shtëpi diku në Bregdet që ndoshta nuk është shumë i shtrenjtë. Pra nuk është çudi që në këtë realitet që ne jetojmë, teksa e nxitin shtresën e mesme të zhvilloj karrierën dhe të rrisë standardin e jetesës, mund të kemi fenomene të tilla. Por duhet një analizë, duhet një kryqëzim, jo me OSHE-n, por duhet një kryqëzim me AŠK-n. Nëse shikojmë OSHE-n, ka dy, po themi me energjinë elektrike, ka dy komponente. Ka komponentin e kontratave të pezulluara, të cilat në komunikim zyrtar në fund të 6 muajorit të parë të 2024-s, sot kontratat e pezulluara në gjithë Shqipërinë ishin 72.000 në atë periudhë. Dhe ka një të dhënë që konsumi zero në gjithë Shqipërinë do të jetë diku tek 227.000 në atë periudhë. Kontratat e pezulluara janë shtëpi që mund të jenë kudo të shpërndarë në gjithë Shqipërinë, që fatkeqësisht mund të përfshihen edhe tek Sensi, janë shtëpi të cilat janë të braktisura, shtëpi të vjetra në fshate të rënuara dhe është po të më shkëputur marrëdhënia me OSHE. Kurse pjesa tjetër janë shtëpi të cilat kanë një përdorim sezonal. Pra mund të jenë shtëpi të emigrantëve, mund të jenë në ato momente të cilat kanë rezultuar për shkak se nuk janë dhënë me Airbnb, dhe mund të jenë shtëpi patjetër që përdoren në investim, jo për të pastruar parat, por për të marrë frytet e një investimi siç është kudo në botë që ti e blen një shtëpi, e mban, e përdor dhe e hedh në treg pas 4-5 vitesh në një moment kur çmimi është më i rritur. Dhe ky fenomen ka ndodhur që nga 93-shin, prandaj nuk jemi më në komunizëm, por jemi në kapitalizëm ku gjithsesi vendos të investojë, qoftë në bono thesari, qoftë në apartamente, qoftë në toka për të mbledhur të mirat e këtij investimi. Dhe unë nuk do të ndëlyja në këtë. Ja ta dëgjojmë replikën e zotit Kraja, se kam përshtypjen një sekond Kraja se duhet të kuptoni që jeni në Skype dhe nuk mund t'ju mbivendos për shkak teknikës, por kam përshtypjen kishte edhe ca shigjetime rastësore ndaj gjithë qëndrimit të opozitës, por edhe gazetarëve. Të bëjmë vetëm një seriozim. Unë nuk jam politik. Pra, nuk e pretendoj kush. Kështu që spisi këndar. Nëse bëjmë një sintezë shumë të shpejtë. Po, është një kombinim faktorësh të cilët justifikojnë shifrat. Emigrimi, rritja e turizmit dhe pastrimi i parave. Qëndron që të treja ama lidhen me një fenomen. Fuqia vlerëse e shtresës mesme në Shqipëri nuk është rritur mjaftueshëm për të justifikuar atë lloj lulëzimi të tregut imobiliar. Përkundrazi, emigrimi vjen si pasojë e mungesës fuqisë vlerëse. Që do thotë teza që kemi një lulëzim të tregut imobiliar për shkak të rritjes fuqisë vlerëse të shtresës mesme shqiptare rrëzohet. Nëse ne vetëm tek filtri i dytë, që është i turizmit, bie dakord me ju që ka një rritje turizmit, por përsëri nuk e justifikon dot të shifër. Shohim element krahasimor,
Budapesti me 1.7 milion banor, 1.7 milion banor Budapesti, ka rreth 50 e ca mi apartamente bosh. Ndërkohë që, nëse shohim edhe Spanjën, Spanja e cila është një destinacion jashtëzakonshëm turistik, në totalin e apartamenteve bosh versus portofolin e apartamenteve, është diku tek 14.8%, që Portugalia njësoj, Japonia njësoj, Kolumbia, Austria 90%, ndërkohë në Shqipëri është 32%. Pra edhe boshti i dytë, turizmi, nuk mund të justifikohet nëse shohim shifra si që është në për Europë. Pra Franca, për shumë, super destinacion turistik, me një portofol jashtëzakonshëm apartamentesh për investim Airbnb, është total, është diku tek 8.5%. E përsërisë në Shqipëri është 32%. Pra, ky 33% që 32% që është apartamentet bosh, banesat bosh në Shqipëri, po justifikoj, po ju jap të drejtë thjesht për të ushqyer argumentimin, që një 10% që kanë për arsye investimi. Shqiptar me të drejtë shqyr që ka ardhur kjo ditë për të patur një sektor imobiliar të juar, që investojnë pronat palueshme, ja dhe një 10% po ja bëj qefin, ja shqiptar që janë larguar, 10% që mbetet, pikë pyetje. E pra, fatkeqësia e ekonomisë shqiptare është që sot për sot, betoni, ndërtimi, është një motor që i merë të gjitha së bashku, duke bërë jetën më shtrenjtë, largohet shtresa mesme, duke larguar shtresa mesme, zbrazen apartamentet, dhe çuditërisht në vend që të bien çmimet, rriten. Pse rriten? Nga pareja e pistë. Pra, duhet kuptojmë që ka një zinxhir ekonomik, ka një bon sens, sigurisht, qëndrimi im është politik, më duhet që për publikun e që ta kuptojnë që në rrënjë të problemit, në gjenezë, është pamundësia e një ekonomie si kjo Shqipëri, e cila blokon 3 miliard euro në beton në Tiranë, ndërkohë që 3 miliard euro mund të vizin, ju e thatë me shumë të drejtë, ju jap të drejtë e ripërsërisë, në bono thesari, në bono private, në kompani, në krijim sipërmarrësh të reja, në industri të reja e cila Shqipëria nuk po e prodhon. E pra ky është problemi, pse nuk po vijnë këto industri të reja, pse kjo para po imobilizohet, po paralizohet vetëm në beton. Sepse është një ekonomi e cila e kemi thënë që në gjenezë kryepëtia ndërtimit, nuk pyetet a je ndërtues prej vitesh, sa e ke buxhetin në bankë për të bërë këtë pallat, asgjë nuk pyetet. Por dhe kur blen një apartament që marrë vjetin i shumë mirë, ju besoj jeni në sektor, sot ka njerëz, legjendat janë shumë të mëdha, vin njerëzit me çanta në kesh. E pra, ky informalitet vetë stati e thot, ekonomia shqiptare për dorimin e kesh mund të jetë 30-40%. Pra, eri përsëris, keni të drejtë, por fatkeqësisht e vërteta është ndryshe. E vërteta është ndryshme pipiria. Unë dio, ideja është nuk do të bëjmë debat politik, se po të bëjmë debat politik. Jo, qëndrojmë te numrat. Ishte për debat politik, sa ftu dy persona politik. Dua të kuptoj, unë dua të kuptoj dhe mbi të gjitha kam nevojë për përgjigje. Unë dhe publiku. Kuptosh që ke një drejtori ekzekutiv të NARES me një drejtues të kabinetit të një force politike. Kështu që këtu disbalancat janë. Megjithatë, po të fundim debatin politik. Tani meqë do të qëndrosh te faktet, një sekond. Meqë do të qëndrojmë te faktet. Të lutem kraha, meqë e kanë bërë panelin. Dakord, me që e kam bërë unë panelin, Akil Kraja, para se tjetë në pozicionin e vetë politik, është një nga ekonomistët më të mirë që ka pasë këtë vendi, e njef edhe tregun imobiliar, edhe sektorin e kreditimit për tregun imobiliar, më mirë se unë, edhe se shumë nga kolegët e vetë që vazhdojnë të kryin këtë funksion, dhe prandaj ka vazhduar rrugëtimin e vetë. Që kaqë... E po këtë duhet ishte prezentimin fillim. E qartë, jo, nuk kam sjell një militant partijet, kam sjell drejtorin e kabinetit. Nuk sa dje që ke thënë një militant. Po nga që e përmendë këtë çështën e partisë kështu më. Unë besoj që është po mi prapë sepse ky është fakt. Lutem, domethënë paneli është krijuar në këtë në të paktën u prezantuar në këtë mënyrë. Pastaj se si është në realitet nuk di. Di të them këtë gjë që shtresa mesme është larguar nga Shqipëria, nuk besoj, sidomos vitet e fundit që është artikuluar kudo, nuk është larguar nga Shqipëria për pamundësi blerje. Është larguar sepse ka pasur ndoshta një ofertë më të mirë ja Shqipërisë, ndoshta nga e bazoni këtë gjë. Ka humbur pak a shumë, po të paktën nisem nga rreti im familjar dhe shoqor, sepse nuk jetojmë në Rom, jetojmë në Shqipëri. Kështu që praktikisht e dim se na kanë ikur miqt, shok, bashkëmoshatarët ja Shqipërisë. Mund të kenë ikur për shkak se mund të ketë humbur deri diku pak shpresa, shikohet di çfarë. Tu është shumë e vështirë. Shpresa nuk humb pak. Shqipëria, shpresa o humb ose humb pak.
Është ajo pak shtatzana, më kuptohet për reagimin me humor. Jo, ka një gjë, dikujt mund të humbi totalisht shpresën, dikush sa po është e vështirë, po unë do të vazhdoj të luftoj në këtë vend. Siç unë kam vendosur, me gjithë alternativat vazhdoj të luftoj në këtë vend, duke ditur nga erdhëm, para sepse jam datëlindja para 90-s, nga erdhëm para 90-s, si kemi mbritur me kontributin e gjithë secilit, gjithë forcave politike deri në këtë ditë. Edhe me këtë ekonomi që kemi që sot, ndoshta nuk ka një alternativë tjetër investimi, por mesë burrën thesari edhe real estate. Dhe për sa kohë që këto dy alternativa, real estate duhet të bëjë shërbimin e vet, siç i ka bërë tashmë real estate shërbimin që bën edhe ekonomi, sidomos turizmit. E drejtë, absolutisht. Unë jam skandal me kohën, pipiria të lutem mos ma keq kupto këtë që do të them. Real estate zot ke ndërtim. Ndërkohë që po mos ishte real estate, do të akomodonim gjithë turistat. Çështja është kraja, kam nevojë për një koment shumë të shkurtër për efekt kohës televizive dhe ti më mirë kupton. Kur mundet familja mesatare, çifti i ri shqiptar të blej shtëpi? Përgjigje shumë e vështirë për të shkuar të shkurt, por thejbi është vetëm një. Në momenti ku kemi një ekonomi e cila mendon për të prodhuar vlerë, atëherë paga do të rritet proporcionalisht, sepse ka biznese që rriten. Nëse nuk kemi një ekonomi që nuk prodhon vlerë dhe nuk prodhon biznese që rriten, kemi bindur që familjet shqiptare nuk do të fuqizohen aqsa për të folur për të bërë investime lart të poshtë. Të tjera pastaj janë statistika. Monitori ka bërë një statistikë shumë të bukur para disa javësh me një grup të rinj profesionistë PhD, në nivel PhD dhe master, dhe mbi 100% e tyre parashikonin të largoheshin nga vendi. Dhe vetëm nëse edhe nëse do të rritej paga mbi 2000 euro, gjysma mund ta merrin konsiderat qëndrimin në Shqipëri. Pra shumë komplekse çështja, gjeneza është vetëm një. Në Shqipëri, shtresa mesme, familje, por dhe biznesi, ndihet në tusnin e konkurrencës të pandeshë. Nuk ka shanse, absolutisht e qartë. Faleminderit shumë Kraja, faleminderit Pipiria, ju premtoj që do i rikthehemi kësaj. Jo, duhet të jap, sepse këtë pyetje duhet t'ia përgjigjem unë. E deshëm si Shqipëri si gjithë Europa? Ne të bëjmë krahasime se kur arrin një familje mesme të bleshin në Europë. Brenda 15 vjetësh Pipiria, brenda 15 vjetësh. Jo, nuk është shumë. 15 vjetësh. I lexojmë statistikat, dimë dhe anglisht Pipiria. Dakor. Atëre, premtimi është që do e vazhdojmë këtë debat nesër. Faleminderit shumë të dyve. E mbyllim këtu, miq të dashur, puthet e përshafime.